Nëse Dako nuk arestohet, ai di diçka për Ramën. Sekretari i përçështit ligjore në Partinë Demokratike, Çirim Gjata, u shpreh se organi akuzës është vënë në lëvizje për të arrestuar kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako. Sipas Çirim Gjatës, kjo lëvizje në këtë moment tregon se prokuroria është në dorë të Ramës, por ashtu si Basha ai theksoi se arrestimi i Dakos nuk do të shpëtojë kryeministrit. Por më tej Çirim Gjata shton se i ndodhur në këtë situatë Rama nuk ka për të arrestuar Dakon, vetëm nëse ky i fundit di diçka për të dhe që mund të rrezikonte.